Mirëmbrëma në Top Story. Në një format të munguar, të kërkuar, të nevojshëm dhe shumë të pritur për audiencën dhe për qytetarët dhe transparencën e llogaridhënien, jemi sot në Top Story me kryetar të opozitës së Partisë Demokratike, me kryetar të majorancës së Partisë Socialiste dhe me ministrin për pushtetin vendor për sa i përket qeverisjes lokale Arbian Mazniku. Menjëherë do t'ju prezantoj se kë kemi sot nga dy, le të themi, boshtet e qeverisjes lokale dhe përfaqësimit politik si palë mes tyre, pas një mbledhje apo një, le të themi, tryeze të ndërtuar në Shkodër, ku u prit të diskutohej për vazhdimsin, konstruktivitetin e qeverisjes lokale nën ombrellën e pushtetit qendror që është me kryeministrin Rama. Patjetër që nga pikpamja politike në një farë mënyrë kjo ka ngritur disa tandema, disa pikë çuditëse, disa pikë pyetje pse një pjesë e opozitës, ata që ishin fitues të zgjedhjeve lokale morën pjesë dhe si morën pjesë, sa konstruktive është kjo për politikën shqiptare dhe sa konstruktive këtë pyetje mund ta bëj vetëm një mendësi e vjetër, sepse një mendësi e të ardhmes do të thotë që kur janë përbetuar përballë votuesit që do t'i shërbejnë pas fitores vetëm qytetarëve, sigurisht mendësia e vërtet, konkrete, reale, politike e kërkon që në fakt në tryeza konstruktive të jenë aty dhe të bëjnë debatin për të përfaqësuar veten në çdo nivel të pritshmërive të qytetarëve. Thënë kjo, është kryer një studim nga Ministria e Pushtetit Vendor sa i përket performancës së bashkive, sa i përket numrave në administratë, sa i përket eficiencës në shërbime, sa i përket pavarësisë dhe decentralizimit, sa i përket reformës të marrë diku në 2015-ën, çfarë u realizua që atëherë kur opozita në atë kohë thoshte është reformë elektorale, jo territoriale, por në fakt është bërë për numrat dhe për votat dhe jo për shërbimet dhe për qytetarët, si kanë lëvizur shifrat dhe çfarë mund të bëjë në një mandat të katërt në fakt Edi Rama për të, le të themi, qartësuar pozicionet e veta, për të mos thënë mënyrë metaforike, për të larë pozicionet e veta, nëse ka ndonjë mëkat, nëse ajo reformë elektorale 2015-s i ka funksionuar si territoriale, elektorale dhe pushtetit qendror, jo vetëm atij lokal. Ju do të ndiqni pas prezantimit një insert të shkurtër, le të themi, që paraqet gjithë këtë kronikë të Vockël që është e madhe në pritshmëritë e veta. Kam kënaqësinë që kam në studio Emiriana Sakun, kryetare Bashkisë Durrës. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Arbrit, ja thash mirëmbrëma duke nisur me ty dhe kënaqësi që të kam në studio. Fisnik Qosja, kryetare Bashkisë Kavaj, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Albert Mëlyshi, kënaqësi që erdhe nga Mirëdita, kryetari Bashkisë Mirëditë dhe kryetari Bashkisë Elbasan, Gledian Latja. Mirëmbrëma të gjithëve dhe faleminderit që jeni. E them sërish, është një vlerë e shtuar tashmë që kishte munguar në audiencë dhe në prime time-et politike. Ndiqeni inserti dhe kthehemi më njëherë në këto diskutime që pritet të jenë me vlerë. Në Shkodër shfaqen shenjat e para të një ulje të mundshme tensionesh mes majorancës dhe opozitës. Gjashtë kryebashkiak demokrat janë përgjigjur ftesës së kryeministrit Rama për takimin e së shtunës që shkoi Shqipëria 2030, ku përveç kryebashkiakëve të gjithë vendit, ishin të pranishëm edhe ministrat e kabinetit qeveritar. Një studim dhe raporti detajuar i kryer nga Ministria e Pushtetit Vendor pas një turi të ministrit Mazniku në çdo bashki, solli në këtë takim situatën e secilës bashki. Ky raport jep detaje të performancës së pushtetit vendor 10 vjet pas realizimit të reformës territoriale. Mundësia për t'i dhënë më shumë financime bashkive që kanë më pak kapacitet ekonomik vetë. Që thotë në teli bashkit që kanë të ardhura ose strukturë ekonomike më dobët, logaritet me një faktori transparent nga Ministria e Financave, marrin më shumë nga granti. Propozimi që u bë sot është që 20% e grantit në vitin 2025 të fokusohet në mënyrë specifike tek grant, si një grant performance, i cili të fokusohet ke mënyra se si bashkit ja dalin për të mbledhur të ardhurat e tyre. Kryu i qeverisë kërkojnë nga kryebashkiakët që të aplikojnë për fondet e bashkimit evropian. Instrumenti i ri i bashkimit evropian që është plani i ri rritjes, që praktikisht e angazhon Shqipërinë me një sër programesh evropiane ku bashkitë kanë mundësi të reja për të aksesuar fondet bashkimit evropian. Kryebashkiaku i Pogradecit shfaqi pretendime për diskriminim me akordimin e fondeve. Ky pretendim i kryebashkiakut të Pogradecit
u mirëprit nga kryeministri, i cili theksoi se çdo kryetar bashkie duhet të jetë kërkues për të marrë sa më shumë fonde për bashkinë e tij. Një rishikim i trajtimit financiar të profesionistëve që punojnë pranë bashkive pritet të jetë një ndër hapat që pritet të ndërmerret në vazhdimsi. Kryeministri foli ndër të tjera edhe për disnivelin e pagave ndërmjet punojësve të pushtetit vendor në raport me ata të pushtetit qendror dhe u angazhua për rishikimin e tyre. Teksa ministri Mazniku solli shifra konkrete që lidhen me arritjet, por dhe problematikat e qeverisjes në bashki të ndryshme. Një dekad pas nisjes së aplikimit të reformës territoriale, shumë bashki vazhdojnë të kenë vështirësi financiare, teksa ka prej tyre që po shkojnë drejt falimentit. Me ndryshimet e diktuara nga reforma territoriale, pritej ulja e numrit të punojësve, e në të vërtet, duket se ka një rritje të ndjeshme të tyre, edhe për shkak se 6 shërbime kaluan nga pushteti qendror tek pushteti lokal. Por cilat janë rezultatet reale të kësaj reforme? A ka më shumë shërbime, më pak shpenzime dhe më shumë performancë, apo duhet të ketë sërish një ndërhyrje në reformën territoriale? Mirë, do anis së pari me një bashkëbisedim për të kuptuar arsyen e studimit, sepse padyshim ju dhënat e bashkive, se sa taksa mbledhin, sa të ardhura kanë, sa investime bëjnë, në çdo moment mund ta keni transparencën në një çast të vetëm po ta kërkoni. Për çfarë duhet studimi? Së pari unë besoj se është e rëndësishme të vlerësojmë një moment që na justifikon dhe nevojën për studimin, që ka të bëjë me momentin specifik në cilin ndodhet vendi. Pushteti vendor gjendet para tre sfidave që ndoshta janë më pak të folura se ç'duhet. Sfida e parë ka të bëjë në mënyrë specifike me integrimin evropian. Teksa ne jemi duke hapur kapitujt e integrimit dhe gjasat janë që në 6 vjet, 7 vjet Shqipëria do të jetë vend antar i Bashkimit Evropian, por dhe këto 6-7 vjet do të kërkojnë një ndryshim madhor të mënyrës se si strukturohet qeverisja e vendit, si punojnë institucionet. Janë më shumë se 108.000 faqe legjislacioni i cili duhet adaptuar nga Bashkimi Evropian drejt Shqipërisë. Vetëm për pushtetin lokal apo po flasim për të gjitha akit? Gjëja që shumica njerëzve nuk din është se 70% e akive në fakt implementohen, e ligjet bashkimore implementohen në nivel vendor. Dhe dy ndër programet më të mëdha të Bashkimit Evropian në nivel institucional, që është Fondi i Koezionit dhe fondet programatike, janë gjithashtu të zbatuar në nivel vendor. Që thotë teksa sot Shqipëria nga këto është shumë pak. Basket, dy kosha. Këto basket nuk kemi akoma, nuk kemi ende të drejta për qenë aty, por ne si vjet kemi nga ndoshta 20-25 programe financiare që Bashkimi Evropian ka, ne sot kemi aksesojmë 3-4 prej tyre,